një vitin nga lidhja e bujshme, si andryshoi jetën futbolisti, Adriana Matoshi prek me dedikimin për të dashurin e saj. Adriana Matoshi dhe Keith Groenewald janë ndër çiftet më të përfolurat të showbizit shqiptar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Përmes rrjeteve sociale, dyshja kanë zbuluar se sot, një vit, kishin takimin e parë, duke zbuluar se shëtitjen e parë e kanë realizuar në qytetin e Prishtinës. Aktoria e njohur përmes një postimi ka emocionuar ndjekësit me dedikimin e ndjerë që i ka bërë të dashurit të saj. Për një vit më ke bërë me kuptu se unë vlej dhe e falenderoj për krejt dashnin dhe respektin që ke bërë për mua, shkrua mes të tjerash Adriana, e cila duke tejet e lumtur krah të dashurit të ri për të cilin u bë shumë bujë në media dhe vazhdon të përflitet akoma.